friends. Good morning and happy Tuesday. Today it's August 4 and we started another vlog. Ue, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku kemi fillu edhe këtë ditë. Në fakt është i treti, por unë do ta vendos për të katërtin këtë video dhe jemi duke u bë gati, prep for back in home. Today vetëm edhe pak do të lahemi dhe deri ka ora 11 e kemi këtu në hotel për me qëndru e pastaj shko i kemi bërë të gjitha gati, kadal kadal, edhe unë që të po bëhem gati, dua të veshem edhe pastaj dua të dal, të ha mëngjes, e kemi edhe mëngjesin sot, pastaj të shkojmë shpejt e shpejt një mula në deti e pastaj të shohim se si do të kthehemi, ndoshta pak do t'ju qes rrugës edhe kështu që po bëhemi gati. Une qëtu i kam vendos krejt qëtu edhe kur kthehena në shtëpi, pastaj do t'i filloj edhe t'i rregulloj gjërat, kështu që dua të dal deri në banjo edhe t'i vish qëto tesha dhe pastaj të shohim ka do të shkojmë, si do të shkojmë. Ora 8 e mëngjesit. Pra këtu ishte shtrati i madh, po prindë mi, kjo ishte shtrati im këtu dhe kështu të ishte krejt kjo këtu dhe kemi marrë sherebele, sa bukur, kemi tani ata shku me marrë akoma edhe disa gjona, era sa e mirë dhe jashtë këtu. Dua të tregoj jashtë si duket, ajde. Shiko, kjo është balkoni këtu, po nuk kemi qëndruar akoma dhe qëto janë akoma si të lagura, edhe qëto i kemi pas zojt, shiko, si para kësaj here, një anë një këndi, por nuk po duken. Kjo është mëngjesi. Shiko, se si duket sa bukur. We eating breakfast qëtu. Edhe qështu, shiko. Bukur qielli sot. Mëngjes i bukur. Dhe kështu. Shiko poshtë është. Okej, ja ku shkojmë tani për me ngrënë mëngjes. Dhe pastaj do të shkojmë të lahem. Dhe ja ku jemi. Breakfast time. Shiko. Kështu të. Uj. Shiko se ku hahet mëngjesi këtu. Edhe kështu. Okay, after breakfast, now go drink cafe. Shiko ku janë këtu dhumat. Edhe kjo pjesa këtu, shiko ku është ajo pjesa atje që hajmë mëngjes. Edhe, oh, vërtet, hoteli këni mbrapa. Shiko. Shiko se sa. Hotel Adria. Okay. Now. Cik, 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 cik. Shiko dhe këtu është një another restaurant. Ja ku është deti këtu. Kafeu. Kafeu. Shiko, kafeu këtu. Ue, Jemi tani në plazh. Ue, shiko. Përsëri në plazh. Tre dielli. Edhe pak këtu. Po lahemi edhe pak, edhe po shkojmë pastaj. Shiko si është. Qëtu e kemi tani? Ja, ku jemi tani këtu, edhe jemi ardhë te makina, kështu që po është fry guma, dhe duhet me fry, shiko se si ka shku makina kështu poshtë, të shohim si do t'ja bëjmë. Ue, ja ku jemi nis, dhe jemi në makinë, qëto kom kështu, edhe këne janë makina plot, Lezha. Kështu që po rrim. Po rrim. Na është valla me një gati nga që voziti shpejt. Krejt. A pa ju të shprish, ta prisha. Ej, Sa njerëz të qizë. Ja ku kemi nalë pakës tani këtu te këto dy pumpat. Hiku, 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 hiku. Dhe ja ku jemi këtu. Shkojmë me këqyr të gjëra ushqimore. Shumë të mira. Oh. Ja ku jemi këtu, shiko se çfarë mali është. Oh. Shumë mirë. Mali i madh. Shiko. Oh. Shumë interesant. Shiko këtë tjetrin. We are in a home. Yeah, we are in a home, we are in a home. Ja ku janë gjërat këtu edhe ja ku fillova qëto gjërat e mia për mi largu, për mi vendos, për mi rahatu, pastaj këtu, kështu. Ja ku kam fillu, kështu edhe pastaj mu normale. Po hapat këtu, këtu, kështu parfimat këtu, këtu libra edhe kështu. Jena lodhë. Dhe sa po erdha në shtëpi, në in my room, oh. Jam i lodhun dhe kështu që të shohim edhe pak mbrëmje, si do t'jetë. Po filloj mi largu qëto gjona, po filloj mi vendos qëto August, qështu edhe po filloj hapat mi rregullu edhe gjona të tjera. Të shohim se si do t'ja bëj qështu edhe qëto pomada edhe qëto dezodoransin duke se këtë dezodoransin këtu qështu edhe. Parfimin, me vendosën qëto, edhe të shohim si pja bëjmë. Ja ku jam këtu dhe është ora 11:20 edhe më shumë e flejt, kom dhesët qilin këtu dhe sa po mora për me këqyr filma. Jam i lodhun sot pas udhëtimit nga kthimi në shtëpi pas detit dhe kështu që veç dua ta përfundoj videon edhe dua ta fle. Gjithë ditën sot kam flejt shumë, vetëm po më flihet, vetëm po më flihet. Edhe kjo ishte fundi i kësaj video, një udhëtim nga Shëngjini për në qytetin tim. Gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.